Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Më në fund u gjetë zgjidhja ja si të pastroni rrënjësisht mushkrit për 3 ditë. Shumë persona jetojnë jetën e tyre me mushkri të shëndetshme, por më pas ata pengohen nga problemet e frymëmarrjes, ndërsa ka edhe të tjerë duhanpirës mbi 45 vjeç, të cilët nuk kanë as edhe një shqetësim. Nuk ka asnjë mister se sa një dietë prej 3 ditësh e cila mund të pastroj mushkrit tuaja kur ato kanë nevojë. Ja disa hapa që ju duhet të ndiqni. Para së gjithash, çdo lloj ushqimi me origjinë shtazore. Përpara se të filloni pastrimin për të paktën 2 ditë, duhet ta hiqni me patjetër. Produktet me origjinë shtazore mund të ndërhyjnë në procesin e detoksifikimit duke qenë se ato asimilohen nga trupi shumë ngadalë. Trupi ka nevojë të lirohet nga toksinat e krijuara edhe nga ushqimet me origjinë shtazore shumë më përpara se të fillojë të pastrojë mushkrit. Gjithashtu, ju duhet që të pini një filxhan çaj laksativ bimor përpara se ju të shkoni për të fjetur në ditën e parë të dietës tuaj. Kjo liron zorrët tuaja nga toksinat të cilat mund të lindin në rast të kapslëkut. Mushkrit nuk duhet të mbingarkohen për shkak të ndonjë pengese në çdo pjesë të trupit gjatë fazës së pastrimit. Ndërkohë, shtrydhni 2 limona dhe shtojeni lëngun e tyre në 300 ml ujë. Këtë përzierje duhet që ta pini përpara ngrënies së mëngjesit. Kjo do t'ju ndihmojë që të tresni ushqimet për të rigjeneruar mushkrit. Pini 300 ml lëng qitroje pasdite. Nëse nuk ju pëlqen era e lëngut, mund ta holloni atë në shishe me ujë ose zëvendësojeni me lëng ananasi. Këto lëngje përmbajnë antioksidant natyral të cilët mund t'ju ndihmojnë ju që të keni një sistem sa më të shëndetshëm të frymëmarrjes dhe njëkohësisht mushkrit tuaja të jenë të mbrojtura nga çdo problem shëndetësor i cili mund t'ju kanoset. Ndërkohë, sipas ekspertëve, ju duhet që të pini 300 ml lëng karrote midis vaktit të mëngjesit dhe të drekës. Ndërkohë, ju duhet të pini edhe 400 ml lëng të freskët prej frutave gjatë vaktit të darkës, sepse dhe kjo gjithashtu do të jetë në të mirë të shëndetit tuaj si edhe në procesin e hapjes së rrugëve të frymëmarrjes. Ndërkohë, sipas ekspertëve, duhet të keni parasysh se pastrimi i rrugëve të frymëmarrjes dhe mushkrive duhet bërë me patjetër, sepse kaliumi është një substancë e fuqishme e cila vepron si një tonik në pastrim, por vetëm nëse merret në formë të lëngshme dhe prandaj ju duhet që t'i shtrydhni karrotat, selinon, spinaqin dhe majdanozin. Ky lëng jo vetëm se është i mirë, por ai do të ndryshojë edhe jetën tuaj. Pini 400 ml lëng boronice përpara se të shkoni për të fjetur. Kjo ndihmon për të luftuar bakteret të cilat gjenden në mushkri dhe munden të shkaktojnë infeksione. Boronica është gjithashtu një antioksidant tepër i fuqishëm. Kurojeni trupin tuaj dhe bëni ushtrime fizike. Bëni një banjë të nxehtë për 20 minutash çdo ditë. Është rëndësishme sepse ajo i lejon trupit që të nxjerrë toksinat nëpërmjet lëkurës dhe djersitjes. Një herë në ditë bëni një ecje të shpejtë. Ecja u sjell shëndet të mirë mushkrive. Kur ecni, përqendrojeni vëmendjen tuaj te një frymëmarrje e lehtë dhe e plotë. Kjo do t'ju qetësojë. Bëni avull. Hidhni në një enë me ujë të nxehtë 5 ose 10 pika vaj esencial eukalipti, të cilat do të çlirojnë edhe mushkrit tuaja nga myku. Ndërkohë, mund të jenë disa gjëra nga këto që nuk mund t'i përmbushni apo nuk mund t'i bëni në këtë dietë prej 3 ditësh. Nëse do të ishte edhe ky rasti, atëherë të paktën mund të pini lëngun e karrotave ose atë të boronicës.
dhe ecni për të paktën një javë. Ka gjithashtu edhe 3 shtylla themelore: mos pini duhan, mos pini kafe dhe këshillohuni tek mjeku juaj. Ndërkohë, këtu ne do t'ju tregojmë edhe 3 ushqime të cilat do t'ju ndihmojnë të pastroni mushkrit. Mushkrit luajnë një rol thelbësor në sistemin e frymëmarrjes. Ato marrin oksigjenin dhe filtrojnë jashtë organizmit toksinat. Ruajtja e shëndetit të mushkrive dhe funksionit të tyre në sistemin e frymëmarrjes është thelbësor. Ato marrin oksigjenin dhe filtrojnë jashtë organizmit të gjitha toksinat. Ruajtja e shëndetit të mushkrive dhe funksioneve të tyre është thelbësore. Ndërkohë, mushkrit e shëndetshme garantojnë që i gjithë organizmi të ushqehet siç duhet me oksigjen. Ne ju sugjerojmë një metodë krejtësisht natyrale e cila do të pastrojë mushkrit tuaja. Sigurisht që aktiviteti fizik, mos pirja e duhanit dhe shmangja e ndotjes janë gjithashtu mënyrat më të mira për të garantuar shëndetin e mushkrive. Ndërkohë, edhe ushqimi luan një rol kryesor për mirëqenien e këtij organi. Barishtet, hudhra, agrumet, frutat e pyllit dhe xhenxhefili janë ndër ushqimet më të rekomandueshme për shëndetin e mushkrive. Në këtë video ju do të mësoni për ushqimet më të mira që pastrojnë mushkrit. Fistikët. Fistikët janë shumë të rëndësishëm për shëndetin e mushkrive. Sipas informacioneve, ato përmbajnë një lloj shumë të veçantë të vitaminës E cila ofron një mbrojtje ndaj disa formave të sëmundjeve të mushkrive. Fistikët ndihmojnë gjithashtu në uljen e kolesterolit dhe të ngopin lehtë me pak kalori, të cilat janë përgjegjëse për shtimin në peshë. Ndërkohë, edhe speci djegës mbetet një ushqim tërësisht i veçantë. Speci djegës është një erëz shumë e fuqishme dhe mirëbërëse për organizmin. Ai ofron me dhjetra përfitime për shëndetin e njeriut. Speci djegës gjithashtu ndihmon edhe në shuarjen e kollës, e cila mundet që të irritojë fytyn në vazhdimsi. Ekspertët thonë se speci djegës gjithashtu mundet që të parandalojë edhe problemet me inflamacionin të ftohërën dhe gripin. Kjo erëz shpërbën sekrecione dhe rekomandohet për gjithënd i cili vuan nga bronshiti apo problemet me rrugët e frymëmarrjes. Ushqimet e pasura me omega-3. Acidet yndyrore omega-3 ndihmojnë në pastrimin e mushkrive dhe efikasitetin e sistemit të frymëmarrjes. Salmoni, sardelet, farat, arrorët dhe vezët janë të pasura me acide yndyrore omega-3. Këto ushqime gjithashtu kanë aftësinë që të shmangin inflamacionin në organizëm dhe të përmirësojnë shëndetin tuaj mendor. Ndërkohë, duhet të dini se edhe ushqime si për shembull lëngu i limonit është fantastik dhe i pasur me antioksidant dhe acid folik, prandaj pini ujë me lëng limoni çdo mëngjes me stomakun bosh. Xhenxhefil. Xhenxhefili është një aleat kundër sëmundjeve të këqija dhe ai lehtëson eliminimin e sekrecioneve bllokuese të mushkrive. Spinaçi, frutat e pyllit, brokoli, peshku dhe rrushi janë ushqime të pasura me antioksidant që forcojnë imunitetin, kapacitetin e mushkrive dhe frymëmarrjes. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.